Medina Surgulli tash e sa kohë punon si asistente administrative në shoqatën Down Sindrom Kosova. Ajo thot se punën në këtë shoqat e bën me vullnet dhe për kushtim. Ne i ofrëm këto shërbime, kemi fizioterapeutin, ergoterapeutin, dhe psikologo, po dhe logopedin. Në organizatën tonë kemi disa programe që i punoj me objektivat, video plan individual që e vlerësojnë e familjet me sindromën Down, ku vlerësuat faktikisht. E në ditën botërore të sindromës Down, shumë persona të kësaj kategorie kanë vendosur punimet e tyre në sheshin e kryeqytetit. Madje shumë nxënës si shenjë për kraje kanë bler punimet e tyre. Jeni ma të mirët edhe shumë të dashëm. Sot është dita e fëmijëve me sindrom Down, ne jemi të vetëdijshëm që duhet të japim atyre dashuri, respekt dhe shumë të tjera. Ne jemi të barabartë, thuhet në një pankartë, mirë po Albion Zeka nga shoqata Down Sindrom Kosova ka treguar për ngjecjet institucionale kundrejt këtij grupi shoqëror. Akoma jemi larg nevojave për shërbimet e minimale domosdoshme. Kërkesat tona kryesore përqendrohen në tri pika, janë shërbimet e domosdoshme terapeutike për fëmijët, mbështetja në arsim në shkolla dhe mbështetja për punësim dhe aftësi. Në anën tjetër, aktivitetit i është bashkuar edhe kryetari i Prishtinës për Parim Rama, i cili ka treguar për disa nga projektet për këtë komunitet. Kemi edhe disa projekte të cilat tash se janë në përfundim e sipër, për shembull shtëpia, kundërtesa për Down Syndrome, ku do të kemi përveç kësaj kohë do të kemi një bashkëpunim të plot me të gjitha organizatat që qeveritare, që të ndihmojmë këtë komuniteti, që të bëhet normal që të jetë edhe të ndihet si pjesë e të gjithë komunitetit. Se si është të punosh me këta persona tregon logopedja Elisa Hajrullahu. Nuk është shumë e vështirë, por nuk është as e lehtë. Tu e pas parasysh mungesën e ndihmës institucionale shtetërore. Na duhet ndihmë më shumë në aspektin e sjelljes fëmijëve, na duhet ndihmë psikologjike prej institucioneve, na duhet psikolog edhe në shkollë, logoped në shkollë, diçka që mungon shkollat tona. Nëse veç i shkon edhe kjo ndihmë, kjo përkraje prej institucioneve shtetërore, atëherë kishme qenë shumë më e lehtë edhe puna. Në Kosovë, brenda vitit lindin rreth 35 deri në 40 foshnja me sindromën Down, ndërsa numri i përgjithshëm i individëve me këtë sindrom është mbi 920.